Ambasadori amerikane në Shkup, Angela Geller, ka drejtuar kritika ndaj kabinetit të ri qeveritar duke theksuar se ka njerëz nën kualifikime të duhura. Por sipas saj, kjo nuk është as qeveria e parë, as e fundit që ka njerëz të tillë në përbërjen e saj. Geller thotë se nga takimet e deritanishme ka fituar besimin se bashkëpunimi dhe cilësia do të ngriten në nivele të duhura. Mendoj se kjo nuk është qeveria e parë ku kemi parë ministra apo të tjerë në poste për të cilat ndoshta janë nën kualifikime të duhura dhe as nuk do të jetë e fundit, por kam shumë besim, bazuar në takimet dhe bisedat e mia të deritanishme, se marrëdhëniet thjesht do të vazhdojnë të rriten. Dhe unë pres për këtë, tha Angela Price Aguilar, ambasadore e Shteteve të Bashkuara në Shkup. Kryeministri Christian Mickowski nuk pajtohet me konstatimin Aguilarit, ai thotë se është i kënaqur me punën e kabinetit qeveritar dhe se gjyqi ndaj efikasitetit të ekzekutivit e bëjnë qytetarët dhe jo dikush tjetër. Unë jam i kënaqur për këto 3 javë nga puna e njerëzve që janë pjesë e kabinetit qeveritar, do të shohim në të ardhmen. Qytetarët janë ata të cilët na gjykojnë në zgjedhje. As ne politikanët dhe as dikush tjetër në këtë rast nuk mund të bëj gjyqin. Qytetarët në zgjedhje tregojnë nëse dikush e bën punën si duhet ose jo, u shpreh Christian Mickowski, kryeministër. Deklarata e ambasadores Aguilar vjen vetëm 3 javë pasi u formua qeveria e re. Ndërkohë kritika ndaj pushtetit ka adresuar edhe opozita, por shumica parlamentare ka kërkuar durim dhe respektim të kushtit bazë të demokracisë. Qeverisjen në 100 ditët e para.